sviluani a demi asciari l'età di Londra e Moscova nul d'orzoe cur Kosova falla Parisit e falla Berlinit jemit vid Zair Bajazitit falla Parisit pluma Beogradit jemu shtar e a demi asciari. Që flenin vare, o, me na falë për vujtje të tuja, se Preshova është e juja. Leta din, Londra e Moskova, nuk dorzoj, kur Kosova, fala Parisit, e fala Berlinit, jemi të bit, e izboletinit, fala Parisit, pluma Beogradit. E a demi asciari. Mirë mbrëmje, mirë se erdhët në këtë javë, në këtë emision Kosovë Show për gjithë shqiptarët, kudo që janë. Onë mbon botës urime festa e pavarësisë që e kishim këtë javë dhe lutemi që kjo pavarësi të jetë aq e gjatë sa edhe vetë bota, edhe vetë Shqiptaria. Urime krejt shqiptarëve e gëzofshi dhe e pasim gjithmonë për jetë këtë pavarësi të Republikës e Kosovës. Ata që përkrojnë këtë emision janë Cima Construction Kompania me modhën në vendin tonë për ndërtimit e larta në tërë Kosovën, Golden Eagle, pije zyrtare e prodhuar në Kosovë, pija me shqitur në mbarë botën që prodhuat në Soarek, për bërëdhëm juni, Golden Eagle Relax, 100% pa sheqer. Arion e kompani një emri njohur për mbarë shqiptarë që ndërton në Mitrovicë, në Prishtinë, në Voshtrej, një kompani e madhe, gjigantin detimeve të larta në vendin tonë. Allegro 12, lagjet e një ora në arton, lagjet VIP që tani me, shqitja veç ka mbaruar sepse shtëpit janë ndërtu dhe jeta fillon në qershor në këto lagje. Tashme të një ora për mbarë popullin shqiptar, Arditi Grupo ndërton në Prishtinë, roka qenë me të lartë, ata që kanë dëshirë me jetu në qendet Prishtinës, Arditi Grupo gjindet në lagjen Dardania, lagja me njuhur në krye qytetin e Kosovës. Kthehemi në studio, e thashë tani herë se këtë javë ja kemi kushtu ditëve tona të shqiptarëve pavarësisë Kosovës, por rrugtimi për me ardhë ditë pavarësia ka qenë i vështirë, i përgjakshëm, i dhunshëm, por falë Zotit dhe shqiptarëve e kemi sot pavarësinë e gëzojmë. E kemi kushtu një emision njëra ndër masakrave me të frikshme që ka ndodhur në vendin tonë, pra masakra e Poklekut, ku në një shtëpi u masakruan, u dëgjën mbi 50 njerëz shqiptarë, 23 femi, një rrëfim i frikshëm, e i trishtuar, por që falë gjakut të tyre, ne sot festojmë të lirë, jemi të lirë, flasim Shqip, frimojmë Shqip, punojmë Shqip, dhe jetojmë në Republikën e Kosovës. E kemi këtu Fadil Muqollin, antarin apo kryefamiliarin e familjes Muqollit që u masakrua në këtë masakër, si dhe Leutrim Carakun i mbijetuari në këtë masakër. Fadil, mirë se na erdhe në emision, është kënaqësi me të pas, respekt edhe faleminderit familjes juaj dhe ke shqiptarëve që ne sot festojmë të lirë. Faleminderit për faleminderit shumë. Leutrim, mirë se na ke ardhur. Je rrit. I rritë, për mashallah, për mashallah. I keni pijet gati, po thëmë Baci Fadil, do më të thëmë Baci Fadil gjatë këtë kohës, për arsye që me të konsideru, jo për moshën, për ma ofër, edhe me full pak ma lirëshëm, urime pavarësia edhe juve, të gona që shë prite këtë pavarësi të 14 dhe vendit të? Faleminderit, fikspori javorej gjithë shqiptarëve ditën e pavarësisë, këdo që janë, juroj shëndet, juroj punëbor, edhe juroj që të rujmë pavarësin e vendit tërë, sepse në ka kushtu shumë. Dita e pavarësis për neve si familjar, është
përzime me ndjenja shumë të mira, mirë po edhe me ndjenja shumë të rona rëndësjetëse. Mirë po kura shuhën që e kim pavarësin, që e gëzojmë pavarësin, edhe për neve është një letësim shumë i madhë, sepse kanë shku shumë njerëz për ditën që ne së dhe gëzojmë. Leotrim, që ka do me thonë për juve dita pavarësis, si i mbijetuar i masakrës publikut? U shpetim për mu këtë ditë dhe me thonë, është një ditë shumë e modhe, për arsye se gjitha ta që jenë shku luftë, dhe sa sëtë ne e këzojmë këtë liri, jemë të lirë, këna festu të lirë, edhe jemë shumë i lumëtur që jemi të lirë sëtë, që se kur të këthejemi tash në luftë, për jetimet që kemi posë, të kanë qenë shumë të rona, dhe me ho që për mu është ditë shumë e lumë të ditë e pavarësisë, kur të me ndëj që që akum përjetu. Publikët dashur, para se të fillojmë me leutrimin si i mbijetuar i masakrës Poklekut, ne kemi qenë ditën e pavarësisë në shtëpinë Fadil Muçollit, realisht shtëpia që ka ndodhur dhe masakra e Poklekut. Ne do shkojmë fillimisht me pamjen dhe me historinë që kemi realizu në këtë familje për të kthy pastaj me bisedën në studio. Në këtë shtëpi, me datën 17 prill të vitit 1999, nga gjenocidi i ushtrisë së Serbisë, janë vrarë dhe janë djegur 53 civil shqiptar të parmatosur, nga foshnja 6 muajve e deri në moshën 75 vjeçare. Të vrarët dhe të djegurit ishin të familjes Muçolli, Caraku, Elshani dhe Hoxha. Eshtrat e tyre tani prehen në një varez të përbashkët në kompleksin përkujtimor në Paklek. Kush dyshon në drejtësin e intervenimit të NATO-s, le të shkoj në Paklek. Këto ishin fjalet e ish sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Lordi George Robertson. Të ndëruar shikues të emisionin Kosovë Show, jemi sot në fshatin Poklek, jemi në shtëpinë muze të familjes Muçolli. E kemi këtu bashkë, bashkë me Fadil Muçolli. Njëra nga masakrat më të mëdha në vendin tonë ka ndodhur në Poklek, ku 53 njerëz, anëtarë të kësaj familje, 3 ngusht, u djegën dhe u masakruan këtë masakrë, që një jetë si masakra e Poklekit, nga femiu 6 vjetë e njerit dhe këmi mëshuari 74 vjetë që u djegën o masakruan në mënyrë më barbare nga regjimi serb i Miloševićit. Jemi bashkë me Basin Fadil në vendin ku edhe realisht ka fillu në gjarja, në njërën për dhomot të shtëpis. Basin Fadil, si e?
Mirë se të kemi gjetë në këtë shtëpi. Mirë se kemi ardhë, faleminderit shumë. E thash që njërën dhe masakat më të mdha në vendin tonë ka ndodhë pikrish në këtë shtëpi, në mshatin Poklek. Ju jeni imbjetuar i kësaj masakre. Juve ju kanë masakru prind, gruja dhe 4 fëmijë, nëse nuk gaboj, edhe antarët e tjerë të familjes. Qysh të kujtohet kënë gjarje? A mundës me në këllu rrëthimin pak? Po, me datën 17 prill, është sulmu fshati, në orët e hershmet më gjesit, edhe u konë një ofenziv jarësakonishte e pështirë, e egrë, me gjitha mjetët që kanë pasë. Edhe civilet nuk kanë pasë mundësi që të largohen në malë, sepse nuk kanë leju me të gjuajtje që kanë bënë mbi fshatin të. Civilet një drejtu në drejten të Drenasit. Kur kanë mrinë Drenas, kanë dalë dy gjipa të milicisë sërbe, i kanë dalu edhe nuk i kanë lënë me hynë Drenas. Baba ka refuzu, më këthy, mirë po ata kriminel kanë gjunë nërë me pushkë automatike, edhe i kanë kërsënu se ose këthenu, ose do t'jo vrasë këtu. Jënë dy të ru më këthy, kanë orë në shpe, që ne nuk e kemi ditë që i kanë këthy, ne i kemi ditë se civil mund, fshatë nuk ka, kanë orë familja në shpe, a ditë u këtë ditë me shi, ditë eftëpt, edhe forësa cërëve kanë orë, kanë hymë brenda, i kanë zirë jashtë, i kanë numëru, i kanë futë prapë mbrenda. Pas 10-15 minuta kanë hymë mbrenda e kanë djerë babën, sinonën edhe i mërë lëshonën, i kanë ekzekutu 30 metra largë nga këshpi. Jenë këthy, e ka hopë derën e dhëmës edhe i ka huëdhë dy bomba. Do më thonë njerëzit kanë qenë këtë dhëmë? Mbrenda, 51 persona. 51 persona në këtë dhëmë kanë qenë. 51 persona. Pas qëtësimit bumbës ka hi mbrenda edhe ka gjujt me pushkë automatike deri sa a i ka mendu që i ka vrat gjithë. U largu nga këtu kanë pështu 6 persona, që 5 jonë jetë, një kanë dru jetë. Ndër këta 51 persona jenë konë 23 fëmi. 23? Fëmi. Nga fush një 6 mujshë, deri në mushën 14 vjeqarë. Në këtë masakër, jenë vëra familja Muqulli, familja Elshoni, edhe familja Caroku. Në këtë masakër, kjo është shpia ime, personullë. Në këtë masakër, më kanë vëra 14 antarë. 2 prindë, 4 motra, bashkëshurëtja me 4 fëmi, edhe bashkëshurëtja vëllatë me 2 fëmi. Pasi i kanë ekzekutu, jenë largu, pas një kohë kanë ardhë edhe i kanë ndjekë. Pra, ku fumat? Po. Mbrëmje ka hinë vlovë edhe i ka po. Edhe orë në ka të regu që familjen në i kanë vrëmë. Edhe i kanë ndjekë. Ne jemi përgadit me orë më nëzjerë ku fumat. Ata të nesërmen kanë ardhë prapë, i kanë ndjekë edhe njëherë, e kanë dje krejtë shtepin edhe eshtrat i kanë të bunë dy qushet e dhëmës i kanë përgadit me i marë, me i zhduk. Ne e kemi hi, ushtria. Kërë thamë ne, thamë, është fjalla për ushtrinë që lirëmëtarët Kosovës që edhe vetë kam qenë pjesëtari sëmë. Edhe jam shumë i lumëtër, edhe jam shumë krenorë që kam qenë. Kemi hi, i kemi marë një batari veturës, një përqët veturës, e kemi mbyllë dritarën me batanie, mos më dyk drita edhe me sulmu. I kemi të bu eshtrat, i kemi fut në thos, kemi shku në male, kemi maru një bunker që kanë qëndru deri pas lufte, pas i ka përfundu lufta. Pas lufte, i kemi bërë i varrimin. Kjo është një masakër shumë të mërshme, sepse një
krijes e ashtu quajtur njeri. Me plët kuptimin e fjales njeri nuk mund me jepo. Sepse të vriten 23 fëmijë, djegën, në atë mos, sa që mendja njeriu nuk e pranon, veç me mëndu, e jo me vepru. Mirë po, kemi pas të bojmë me një shtetë kriminal, kemi pas të bojmë me njerëz, të ashtu quajtur njerëz, kanibal. Ku ishte Abdet? Adet unë im konë fshatë. Familia jonë ka qenë, nuk ka qëndru 90% kuhës gjatë luftës, s'ka qëndru këtë. Sepse gjithë kemi sëlmu, kemi posë përbolë drenosin, gjutje ka posë tregullisht, edhe familia është këthy për i Vasileve, 4 ditë para se më ndohet pasokra. A ditë, unë jem dollë në ora 5 në gjisit, se levizjet i kemi posë të reduktume. Ditën nuk kemi leviz, shkaku se mos sulmuhen civilt. A ditë e ka marrë vllahën e vogël, ka qenë 16-vjeçare, me veti e ka marrë, edhe ka fillu ofenziva. Edhe jemi ardhë, se kemi ditë se është familja në shpe. Ja, me të da vlau për pasatën familjës. Po, vlau ka i pori këtu. Edhe e kemi posi familja o njësë për drenas. Edhe civil në shatë s'ka. Edhe jemi konë në një aspekt ma të lirë, edhe me reagu, por kur nuk o civil, në shatë është me letë, sepse veprimet ma të leta, s'ke posë nga rkej se bëhët në do një vrosje mbi civilit, për shkak se ne po veprujmë. A për shkruj pak momenti kur hyjnë e maspalin këtë bëhë? Po, këto, thash ma heret vlov ka ardhë, me dy ushtorë, edhe e ka po, e kur ardhë e në ka të regu se që ka ka ndohë, është shumë vështirë me përshkru qëfar ndjenje, qëfar të meri, sepse nuk mund është me morë me menë, se mund me bo një njëri, atë të merë, bi njerëz të pafajshëm, bi njerëz të parmatusë. U konë shumë eronë, kur ka mordë, kur kemi ordë, ne ushtria me i nëzirë ishtërët. Ka mordë, kam hyjë këtë. Ditë më të fështirë, e ditë më të ronë. Nuk besaj si për jetaj. Edhe uraj mështë ndohë asku. Aja që akon përjetu, sepse dëritët një, dëritët dë, tre, po dëritën, pas të një persona, e djegën, kjo është, unë nuk kam shprejhje, nuk po gjojnë shprejhje me kalcu, e me shprej ato që akon përjetu. Tim këtë shtepi i kim dy kujtime, kujtimet, para masakrës dhe pas masakrës. A mund është me nëjë kujtu pak ato momentet e mira në këtë shtëpi që tash është këtu në muzej edhe në kujtimet të shumë drauna për ty dhe familën tonë? Po, onë në notën e fundit me ta e këmbo në këtë shtëpi edhe u konë një atmosferë shumë e mija. Që ne nuk i kuptuim sjelljet e dikuj
që nuk da tjetëj. Ata atë natë kanë të regu që diçka të ndua. Mirë po, ne se kemi kuptu. Pse të parë grimë? Sepse atë natë e kanë shtru një dorkë tjerë zakonshme. Edhe u ko një atmosferë e jashtë zakonshme. E mirë. E mirë. E hareshme. Se tash thamë, qysh nuk i kom pytë që ka pëndohë. Vetit i thamë, qysh, qysh nuk i kom pytë. Kemi nejtë shumë gjatë. A qëtë, deri vanë të i bisedu. Po brenga aty në ka qenë, se ne do të vritim, ne ushtartë. Ju ata. Por, porosia e vetme ka qenë, e prendve, mutrave, bashkëshurteve, që një gjallë mos të bimë dërë tyne. Nëse vje puna, vrit në vetën, mos të bimë një gjallë dërë tyne. Edhe brenga e tyne ka qenë veç për neve, jo për ta. Ata nuk e kanë bojt, nuk kanë mëndu që vritën vetë. Po, u konë në notë që zëtë harajkur, sepse edhe e falëndroj Zotin që më kalon mundësin notën e fundit e bëjmë ta, që më kam rejti vetë me kujtim, që asë fotografi s'kena posë, fotografit që i kemë sët, i kemi të bu në përve. Miqësi. Qëfar kuptimit është ka jeta për ty? Po, unë jam krenor për kontributin sa do të vogël që kam dhonë për ditët që jetuim. Edhe nuk jam pishman për veprimet e mija edhe veprimet e shuhet tu. Për mu ko kuptim shumë, sepse jim të lirë, vendusim vetë, edhe se kim brengen se apo maltërtuhëm, apo burgusëm, por jim të lirë, folë zutit, folë gjokët, që është derë, sëtë e këzojmë këtë liri. Jemi në javën e pavarësisë. 14 vetohet Republikës të Kosovës edhe pa gjakën e familjes qujën dhe mira shqiptarëve nuk e kishme festu këtë ditë 17 shkurt që veç Kosova është e lirë dhe pa festojmë lirë shumë. A je knoqën me këtë shtetë të unë? Sepse keni dhonë shumë antarët familjes për këtë gjithi. Po, jam i knoqën me shtetë. Se për kështë shtetë, jo vishë familje ime. Minja është po. Po, jënë 12.000 vëllë. Por, sa dohet nuk është mo. Edhe nuk po mohet. Si do mas. Për civil të vëllë. Po, të shumë pak. Nuk të rajtuën njërën më të mirë. Nuk punuhet për ata njerëz që sëtë nuk janë e ne e këzujmë lirin falë gjako t'yne. Sidëmës nga drejtësia. A jeftu në herë prej nejë prokurorët? Me deshmu këtë masakrën? Ju. E u leksi edhe unë minku maherët kanë qenë, so kanë qenë këtu, për i drejtsis vendure. Për mu, unë vjenë shumë keqë, edhe unë vjenë shumë rranë të flasë. Edhe kër e thëmë këto, unë vretë, shumë unë vretë në shpirë, që për mu,
drejtësia vendore është inexistente, është veçnëlejtë, sepse kur unë dalë, deklaraj që në këtë vend jenë vërohë 23.000, mu kam vërohë 14.000, jenë vërohë 53 njërës, edhe asni përkurur, nuk e mërë mundin me mëftu në bised qka po thamon, pse po thamon, pse po shpifi unë, ose jem të shpif, do të më denu për shpifje, ose ata duhet, duhet më denu, jem shumë i vedishëm se së mujnë mi denu, edhe së mujnë mi arrestu, sepse ata e në Serbi, mirë po, a mujnë me ordë, mi intervistu, njerës që kanë përjetu këto, me dokumentu këtë masakër, edhe me arhivu, me lonë sirtarë, që mësë gjduken dëshmit, mësë dëvdesin dëshmitartë, sepse unë nuk besej si ka dikon një gjykatë që e denën dikan me gojdhona. Gjykatat duhin dëshmi, duhin fakte. Këta presin që të dëvdesin edhe dëshmitartë, të humbin edhe faktet, pastaj dëvepërujnë. Jam shumë ishgënyu, unë vjerë shumë keqë që e thamë këto, sepse për këtë shtetë, sa do pak, kom kontribu. Mirë po, uraj... Sa kërkejës e eki? Unë për institucionet të una, e kam vetëm dy kërkesa. Që institucionin e drejtësisë për krime lufte, që për mu, a institucion është në kumë, për mendimin dhe shërët jemë gamem. Por me veprat e tyne, unë mendoj që a institucion është në kumë. E për qeverin, e kam një thirje, ose të shëruin, ose të zavancuin e të bin njerëz, që këto fakte, këto dëshmi, jo vetëm këto, nuk jam interesuar, nuk jam i knaqën të punohet veshpër, po për gjitha. Ti dokumentuin, ti arkivuin, kur do që, ti ipet mundësia drejtësis, faktet e dëshmit nga njerëzët që i kanë përjetu, ti kanë. Edhe për akademin, për historianët, qka presin, nga shkruen historin dikush tjetër? Shkruhet historia me njerëz që kanë ledzu në internet? Ata duhet levizin, duhet të shkruen historin si qka qenë. Nuk ka nevoj asë që shtuhet, po shkruhet ashtu si qashtë. E historia shkruhet për mendimin tim si qashtë, kur rëthehet dikosh që ka përjetu atë në gjogje, që shkanë dëhet? Dëshmitarë të gjallë. Që shkanë dëhet? E jo të shkruen libra nga zyra, që onë nuk e nja në të shkrime se një shpinë temë, se një familjen temë, edhe të ndëhet të ndryshuhet një radikale, një ngjarje si që është kjo, edhe që ka ndodhë. A t'ja bojmë një vizitë shtëpisë? Po. Në sandëm? Po. Të shtëpis, po shqivën teshat e fëmijëve, po shqivën gjonët e një shtëpije. Qa të kujtonë kërë ishe teshat e antarëve të familjes, sigurisht? Po,
Gjdo sen që kam betë. Se e shë, e lidhë me ngjarjet. Gjdo sen që e shë, që kam betë familjes, unë e shë handarën e familjes. E shë si që ka qenë. Ashtë shumë ranë, edhe ashtë është e të mërshme për mu, kur e kujtoj si që kanë qenë, edhe kur e kujtoj që ka kanë duhet. Edhe shumë shpërri e vizitoj këtë vend, thuje gjitha ditë. Gjitha ditë? Unë punoj, pasit e kry punën, 90% të rastev nuk është shkaj në shpe, nuk mëj me shku në shpe, parë, me hynë këtë shpi, edhe me i po. Qëka të këtuat mas parë për hynë shpi? Gjithë shka. Qëka... Gjitha... Jëndo momente që mi kujtuan një nejme një antarë, një bisedë me një antarë, një pomjët një antarë të familjes edhe... Festat për neve janë e të mërë i shpirtit të unë. Një ditë feste për mu, edhe pse jëmë kry familjarë, më ndohëm të jemi hareshëm para familjes që e kam, edhe para antarëve tjerë. Andë vërtet në shpirt e kam një vulkan që më bashkëra. Sepse festat janë ato që i kujtoj gjithantarët për njëherë. Por, duhet kaluhen. Jitha duhet vazhdoj, pa marë parasysh që ka kanë duha. Jim në vendosur të vazhdoj mjetën. Që ka jetë thu, këmparëve tjërë, familjës që se kanë prijetu fanë përësisht këtë masakër dhe së... Po, është shumë vështirë edhe t'jo thush diqka se e kanë përjetu vetë. Edhe onë si kry familjar munduëm që t'jo dhonë shpresë t'a vazhdojmë. Por, unë i falenderoj dy vëllezërit, këtu që janë, edhe motrën, por edhe dy vëllezër jashtë që i kam, që më kanë ndihmu shumë, sepse unë kur jem këthy ditën e parë pas lufte, pas i përfundoj lufta, këtë shpi, nuk kam pas asë një arsye të vazhdoj jetë. Sepse e gjithë familja u vro, nuk gjojësha asë një arsye, e për të shavetën për çka tjetëj, edhe nuk gjojësha arsye. Po folë vëzërve, mëgëtres, që edhe ato i këmë thonë vetit, jo, unë dhe tjetaj, për dy arsye. Një arsye, për këta antarë që kam bëjnë, edhe babë edhe në unë, për ta, edhe arsyeja tjetër, që të ka ku është të vizitaj eshtrat e fëmijëve të mi. Edhe e kam vazhdu jetën, pas asaj goditje të mërshme, që sët e thëmë me bindjit pëllohet, që një heriu nuk qmendet prej mërzije. Një heriu qmendet pëjtë mira.
Cefalim, më tregove që kjo ka qenë dhoma e jote e gjumit, kur ti ke flejt me familjen tonë për herë të fundit, para, një natë para masakrës që ka ndohë në shpini juj. Kush ishte në këtë dhoma? Ishte ju? Po, shorte, po, po, kjo është dhoma që kam fjetë me familjen, me bashkëshurën dhe me fëmijën. Natën e fundit. Nësa ora ratë në gjopëre? Dikon ka ora... Dë. Dë natës. Thash ma herët që u koni natë shumë e hareshme. Edhe falëndërej... E falëndërej Zotin që ma dha mundësin të rrim edhe të knoqem për natë, për herë të fundit. Këmë ka ora 2, kemi arë, kemi ra, kemi fjetë, jemi qënë ora 5 e gjysë. Ashtë qënë nona, baba, bashkëshurëtët, jemi qënë. Në kanë për cilë dhe ka marë vlovën. E kujtaj shumë njërë. Mi t'i lënë gjëmë? Mi janë gjëmë, për vojza u qënë. Edhe më përqafë. Libra që i këndi të fëmijëve, konkretë libra? Po, libra të tre fëmijëve të mi. I kom shef. Mirë po i këshin gjithë, i këshin gjune për të. I kom të bu, prapë i kom morë, i kom shef. Edhe falë zëmëte që më kanë pështu. Sepse që mollë me fëmijën e mi. A i lezën? A i lezën? Shumë herë. Shumë herë. Qa ke pohë diçka që të ka po përshtipin të shkrimë? Ka shkrimë që është e rëndë. Për mu mi ledzu. Sepse atëherë kam qeni pa kujdeshëm. Nuk kam mëndu mirë. Sepse ata kanë tregu që nuk da tjetërit. Qëka përshëmë? Qëka ke po të qëpi lezuës? Po, kom është një shkrim aty që e përshkrun ato që ka përjetu dëbimet nga shkolla, nga shpia edhe në fond thet dhe djel liria. Në të një prej, të një dhe është. Ko që ka shkryt? Këto në ka shkryt? Qika. Bojza. A mund që me lezu? A të lezu? Ka lezu. Nuk mund është? Jo. Kaluan përshime të berore, e jo fisë të herë. Por kaluan me angët, lakë fshatit, lakë shkollës, lakë shokët edhe shoqëve, lakë zimit tonë. Dhe sikur një herë dhe parë hapa lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Pra, dhe të të luam të ikim dhe të shumohemi sulme dhe selve. Karvan, kaluan dhe pushim të gjatë, duke mos pata mundësi të shkojmë në shkollë, të jetojmë, të ndarëm dhe mësuesit, dhe nga nxënësit të shkollës. Pra në verët të yrë në Kosovë, në vitin e kaluar. Pra në përmverën e vitin 1998, e viktima, masakra, në bëpullë qëtarë, në pun të shtatorit, ku i filloj ofenziva në fshatin tonë. Shkuam në fshatin një radi, ku dhe aty shkuam në shkollë, atje. Në kam pritër shumirën, pra disa jave, në kam banë libret, për nuk kam qenë e knaqëm si në shkollën të tëmë. Pra disa jave jemi jave në shtëpi, kemi gjithëm të Diegon. Në shtëpi me rezumë.
Shtë të lejme lezu pastaj. O shumë e lanë për... për vera asyre pushimin vjetore. Lek fshatë të shtëpis, lek shkollës, dhe lek shkollës, shoqëve. Po dhe fundin... Liri jetët e kjetë. Si kishtë e me vajtë? Shahide. E djollet, në sirit. Djollet ma. A ty ka lau dit kur ka ndohë? Kjo? Ku e gjithë? Ku e gjithë? Për ku e gjithë ratave të jelë të dhe vinë për vend? Ku e gjithë motive për vetu edhe për me qënë? Pra, bajtë si familjes, shtymë dhe familjes. Me dëshmu ka që faqesho këto fakte, me qërë ka shkëllnore për këtë familjen që është masakru për pëllirin e këti venit. Unë mësë pove kërkoj folje për emocionet, sepse nuk është e letë për një prind. Për të momente dhe gujnë me... Për një prind me... mi kujtu dhe momente për fëmine vetë, mirë po... Une... Kur ka fillu lufta, kam vendus me mi dollë për bol armikut. Edhe gjitha person, gjitha njeri që ka vendus me kop pushken, mi dollë një Serbije për pora, a ju kujve dëshëm që da vritet. Por unë ju bëjthirje, jo e të vëtërinjive, gjeneratës të i, për gjithë shqiptarëve. Të vizituin të vende jo veç po klikun, ka plët vende. Dhe të shuhin se qëfar për kushtimi dhe në advejo. Si duhet, duhet advejo. Dhe të punuhet sa më shumë për advejo. Sepse njëri që nuk ka advejo, nuk i duhet asë jetë. Pra ndaj, thirja jenë e vetme, është që të duham atë venë dhe të punojmë për atë venë. Në qënë si jemi ndodhë e gjumët, kur e ke bonatën e fundin bashkë me këtë familje të tome. Edhe ke kujtime, sigurisht, të mira për jasë e natë edhe ma rrëtejnë edhe problemet. Për kërë atash, qyshe banë gjumët është? Ke kalun, ke përjetu angë? Unë, prej momentit kërë kom kuptu që ka ndodhë këtu, në atër moment e kom posë një goditje shumë të rrëmë. Kam qenë gjendje shumë të kinqë. Mirë po, falë shumëve, më kanë morë edhe më kanë transferu në Berishë. Dhe prej asoj kuhe, jam me terapi për dorje qëtësus. Sepse ka raste që nuk me i flej. E kam një garkes shumë të modhe, por familje nuk e shprejhi. Më ndonë t'i kursej, dua të përjetaj vëqë, onë atë nga rëkisë. Por, jetë atë duhet të vazhdoj.
Jemi në vogën ku jenë ekspozu të gjitha fotografit e të masakronë në këtë shtëpi. Bëtë si falem prej babës, atë jenë babë, si nami. Këtu jenë, nama. Këtu jenë fotografit e gjithë vrande, 53. Baba është nona, 4 mutrat, bashkëshurtja. Me 4 fëmijë të vajzat edhe 3 djemët, bashkëshurtja vllaut me 2 vajzat. Bëtë si Fadil, këtu peshohemi edhe vajzën që ndoshta ka qenë ma voglën kështë të piqë që është masakru. Lirije Qamil Moqolli, 6 muajshe, ka linë luftë edhe emën Liri, e masakru me për Liri. Që ka keni pasë këtë vajzën? Po, kjo ka qenë vajzën vllaut. Kur ka linë tjo, familja o kone e largume nga shpia, jenë kone në Miradi. Kjo ka linë në luftë edhe pas 4 dite e kemi morë lojnë që ka linë vajzë. Vlau ka thonë, se vlau o kone ushtarë, ka thonë ajo ka emë. Ajo e ko emnin Liri. Edhe ja ka atë është emnin Liri, por fatkesisht bërë mërët, kanibalt, nuk e lanë të kësan Lirin. O dërgjok i Liris, për me gëzu Lirina. Oj, va. Këtu jënë fotografit e familjes Moqulli, vëzërëve, si Halilit, Sinonit, Rahmonit edhe Elmis jënë 33. Familjes Sarako jënë 4. Familjes Tramadan Moqullit, Kusherindit, është vajza, reja me një djallë, reja tjetër me 3 fëmijë. Është familja e Emer Elshanit, me bashkëshurte, 4 djemët edhe kunatë. Këtu jënë fotografit edhe të ishtrat që shikina gjitë. Jënë fotografit edhe gjokët po dramë që shka qenë, kur kemi hi. Këta është gjokën tukë që shukon, kur kemi hi, ukon pusë me gjak. Këtë është sanoku me ishtrat e 51 persona, si u bërë i varrimi. Boba i meri kanë varezat e veçanta. Kjo është dita e rivarrimit. Kjo është vuri për 51 persona, që është i përgatitur. Kjo është gjoku. Kjo është 3 ditë. Pas i ka ndëllë masokra. Këto është lëmë me gjakë. Këto fotografi. Këto është një lëmë me gjakë. Këtu i kanë ekzekutu babën edhe i merin.
i kanë djegë, këtu ka qenë një bunor, ju kanë lirë hekërën trëp edhe i kanë gjumë bunor. Pas jenë masakru, pas jenë vro? Pas jenë vro, i kanë djegë, ju kanë lirë hekërën edhe i kanë gjumë bunor për me zhdu kufrumat. Mas e fazem, ti me brilhou mal, mas espeias ter visitado. Tu passas a fazer a família, mas seguraste que tu te mal nas paixões, na andor da família. Quando vi que tu, deri dal, te culo bem alto, mas não na asni, san mas não calhou pepo. Se diz que a descaixa, um coitão de descaixa. Edhe nuk më i menajt pa ordhë me i vizitu, pa ordhë me i posëm, duke që përshë familjen, edhe që mollën me këllu, që në kam betë. Që ka të bënd të ljumë të tash? Më mindin më të ljumë tër. E kom posë, kur kanë fillu, me e konservu. Këtë thëmë, sepse, prej pas lufte dheri me sët, im kujdes vetë. Për këtë van. Vetë e kujdes? Vetë. Por, une kësha posë dëshirë me falenderu. Falenderim shumë të madhë, mu i moqëllin, i cili e ka dhonë i kontribut tjash zakonëshem, që nga ndihmat pas lufte që kanë orë për njerëzit, për strehim të njerëzve, e ka ndonë një kullëm. Për këtë shtëpi, edhe aj e ka një kontribut tjerë zakonëshëm që kjo shtëpi sën është në këtë qenje. A kina e të shirë të që të kam bëjt e papërcumë për e kompleksit? Ko shumë këtë? Për shumë. Për këtë kompleks nuk ka posë të rejtim, qëfar është doshtë. Je pëse kam dëshiron, po pëse është obligim i shtetit. Që të ruaj gjithë shka që ka ndodhur. Sepse këto, si nga bashkësia ndërkombëtare, si nga njerëz brenda Kosovës, kush don me njoftë Serbinë dhe me morë letër njoftimin e Serbisë, duhet vi këto e merë letër njëftimin e vërtet se kush ka qenë Serbia edhe sëtë kush është për nejnë Serbia. E, është bon, pak, shpresoj që do të bojnë ma shumë. Kush për një më bon, shtëpin, omorin, këtë kompleksin, kush kujdesit për ta? Ka vetë. Ka një person zdoar? Ju, vetëm boj. Vetëm boj. Gjdo të dile, vi, e kësiti, ku ka nevoj për ndërhyrje në përpem. A me ndërhyrje? Do të më ka një punëtorë në këtë kompleks, se do të më pagu prej shtetit tonë që më kujdes për me mbajtjen e këtyre gjanave që kanë bitë historie gjanë dhe luftës dhe masakrës publike. Ta thamë drejten, unë kur vi për me vizitu, luëdhëm edhe psikikisht, po edhe fizikisht, një ljudhje, se është të rëndë me ordhë. Kërën e kujtime? Kam kujtime. Kam posë familjen përshko. Por, jëmë dëtëru me mirëmbojt, sepse familja jem ka jetu këtë. E ku ka jetu familja jem, jëmë mundu me mbojt këtë bërë si e borën ku jetë e isat. Me familjen që kam kriju, sepse për mu këta jetuin, për mu këta jenë gjallë, për mu këta nuk vdesin kërë, dhe eri sa vdese dhe. E njëta do të me qenë në rekonstruksionë të vendik, se po, kë gjakë që ndirë këto borë është vuhu në ajnjëri i stonë, dhe? Dohet jetë ashtë, po për momentin nuk ashtë. Dalim në barë pak? Po, dalim. Në borën që ti më kujdesesh? Po, dalim.
Bacefadeli jemi në podrum të shtëpis, ku edhe gjurëm dhe gjakut janë të fresta dhe gjakut është sikur kjo plaka pikon gjak. Gjaku i familjes tonë që masakru në këtë shtëpi. Si ka mundësi që të këtë hala gjurëm gjakut dhiri në këtë kohë? Bëj 20 vjetë kanë kalu. Podrumi, që mbi këtë podrum është kry masakra. Në këtë podrum, kur kemi hy, tukë ka qenë e gjitha me gjak. Kemi shkillin për gjak, si në për uj. Ka posë gjak edhe në muri, mirë po, kur e kanë restauru, e kanë mullu. Këj gjak, si kur thret, si kur pret, që të vëpërohet. Por, ma kanë kriju një bindje që këtë gjak ashtu i pritë këtë, sepse nuk ka asë vëprimin ma të vëllën se kanë bo institucionet të una të drejtsis për me ardhë dhe me trajtu këtë gjak. A pra që një ditë ka mu dënu dikush për këtë gjak që realisht ende po pikon? Kemi bërë shpresa shumë më, sidomos nga bashkësia ndërkombëtare, që fjallën e parë dhe të fundit të thëtë drejtësi dhe askush mbi ligjin. Mirë pa për i drejtësisë ndërkombëtare janë totalisht i zhgënjur, sepse më kanë bindë që ata nuk punojnë për drejtësi, por drejtësin e politizojnë. Edhe e shfrytëzojnë këto masakra, këto jetë njerëzish, këta gjak, e trajtojnë mënyra politike, me pazare politike, sepse nuk e di një person ndërkombëtar që punon për drejtësi edhe nuk ja vret në ndërgjegjen kjo masakër ku i vro 53 njerëz, ndërta 23 fëmijë, nuk ja vret në ndërgjegjen, nuk ja ka vro në ndërgjegjen, me ardhë edhe me trajtu. Që është ndjesht ashtë ti për shambull kur po gjykuhen ushtarët e UQK-s dhe nuk dëshmohen kriminelëse për masakër në familjes tonë? Unë atë gjykot nuk e trajtaj si gjykot. Nuk mund t'i tham gjykot, sepse gjykot selektive. Nuk besoj që gjykot i konë në një vend demokratik. Sepse nëse është gjykot selektive, nuk mund të thuhet si është gjykot. Kur dihet mirë, që ne kemi qenë viktimë. Tash, gjykohet viktima e agresori, kriminellet, shpërblejen. Ju dhëruhet liria. Ne e si Kosovë jemi trajtuar prej bashkësisë ndërkombëtare si të burgosur. Si është në mëndshme, Serbisë, të ofruhet Serbia dirin prak të antarësimin, bashkimin evropian, ku spoku në Serbi janë bi 50.000 kriminel që kanë bo krimë në Kosovë. Qëfar standarde që kanë plecu? Si është të mundshme, duhet atë demokratike ta shpërblej kriminelin. Si është të mundshme që Serbia pas ka plecu gjitha kushtet për liberalizim, për në prag të antarësimit, e Kosova tjetë një bërgë. Ma që fa delë po dalim edhe nga këj podrum, i shtepis muze. Për gjykotën që është formu. Ajo gjykotë, për mu, nuk është gjykotë.
ajo të në tonë t'i dënoj njerës që kanë mbrujt vëndin e vetë, civilet, që kanë mbrujt nga kriminele sërbë. Nuk jam për musë me dënu për gjithë person që vërë musë me hëtu, gjithë person. Mirë po, t'akuzuhen si kriminel lufte, t'i kanë që ka rrugë pushën me mbrujt pravë në shtëpisë, për me ajo gjikatë ashtë dhe gjikatë politike, jo për drejtësi. Po dalim... Të këthejnë viktimin dhe krimine. Po dalim nga këj podrum ku gjaku hala ashtë i presë dhe me shpesën që dikush do të delë para organo drejtësis për këtë gjak që publikon hala. Shpresoj, shpresat në mojnë gjallë, shpresat nuk i humbim, por thirrja jem është të institucionet të una dhe projnë. Pa të fadeli jemi në borën e shtëpisë juaj, që keni jetu me vite. Tash kjo shtëpi është kthy në shtëpi të lirisë, që populli shqiptar e gëzon këtë liri. Falë gjakut të mira njerëzve që e dhanë jetën për këtë ditësën. Qëka në njenë këtë hysh këtë borë? Që jenë? Se the që vjenë shpesh, vjenë për ditë. Ti kujtime të mira, po sigurisht edhe kujtime shumë trauma që për njerën është vështirë me përballu. Këtu janë emocionet përzime. Kam kujtime shumë të mira, por në anën tjetër kam edhe kujtime shumë trauma. Mirë po, kur vi në shtëpi, diçka më vlen. Më rrug diçka që e linë tra. Sepse njën i kujtaj fëmijë, antarët e familjes, në paraparë qysh i kumë po, në anën tjetër, ndole neshtrat e familjes prapër po. Kështu që është shumë e vështirë me shpjegu, me fjallë, me thonë, që ka përjetoj. Por, uraj, kësi në gjallës kurë më së përsejtën, edhe shërëzoj rostin që falendoj juve. Falendoj juve për pritjen. Sepse kjo, këtu gjallëja, si kjo, të mëtuhen sa ma pak dalin, por i majthirje gjdo mediumi, që të flasin, që t'i prezentuin, sepse kjo është historia jonë e vërtetë. Por, shfryzoj rastin, po dhe që është edhe dita e pavarësisë Kosovës, që uraj qësë shqiptarë, ku dhe që janë, ditën e pavarësisë, ta gëzani, ta ruajmë, dhe të punojmë për vendlinjen, për pavarësinë. Faci Fadin, ndo më të falenderu në emër të këtë shikuzve tonë që e kanë ndje këtë emision. Falemderit për pritjen, falemderit për fjallët e kënarisën a i dhe sonde. Falemderit për kontributin e familjes të juj për njërin që sonë nga e gëzoj. Shpesojmë që në këto borë, në këtë shtëpijet dhe të troje dhe vazhdoj jeta që shka thonë Zoti, dhe vazhdoj një jetë që edhe ju me antarë të tjerë të familjes të gëzoni lirinë dhe të përjetoni ditë mira në shtëpinë e juj, në këto të roje dhe në vendin e juj. Ishim në familjen Moqolli, një familje që edhe shumë antarë lirisë Kosovës, në një vend ku masakruan 53 shqiptarë,
nga vajza me vogël 6 muaj Liria deri tek me moshuari mbi 70 vjet. Shikues të nderuar nga publiku i Donasit, i falenderoj shumë bashkë me Basin Fadel. Fadel Moçolli. Faleminderit Bas. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Jemi kthyer në studio pas pamjeve që i kemi parë së bashku nga Pokleku, nga vendi ku ka ndodhur një masakër barbare, një masakër që historia moderne e njerëzimit nuk mund ta shpjegoj deri në atë nivel që ka ndodhur në Poklek, por dëshmitarët e gjallë nga kjo masakër i kemi në studio, e kemi Leutrimin i cili ka shpëtuar nga kjo masakër. Tha ma herët që aty e në mbra 23 fëmijë, njëri nga ta mund të ishte edhe Leutrimi, por Zoti ka dashur që Leutrimi sonte të tjetë me ne dhe të jetë njëri në Kosovës. Leutrim, a mundesh me në rrëfy ngjarjen pak e prej fillimit? Ti ke shku të dajt? Po, shpete. Dhe më thonë, ke shku i nëtë para. Qësh ka ndodhë, Leutrim? Po, shpete, mune me 16 prel, dhe ma... Katunin të unë të përshevë se në rëthekun shkijit, edhe tani boba jam u kunu shtorë, me ne i ke thikit që qëjmë po klek si të thejshëm me letë për më shku në Shqipëni, adin. Edhe në më të na, qatë natë i në mollit, edhe i në shku në më të në po klek e në mri, tani boba jam u këthu ju apet. Mështëri, edhe të ne e sret e në të bu krejt familja Moçull. Moçull dhe këta në shpe të Fadilit, ku kanë të vëllë e masokra, e në të bu me qëllim të ishëm me dorë në Drenas. A ditë ku shumë shi, shpetim ka po shumë, qatë shumë shi ka po, edhe e në një skrejt për me shku në Drenas, u të bu katuni, kër i në shku të gjaminja, janor, shqit, edhe kanë full me dikan, kështu që kanë honë që nuk mundi me do në Drenas, do të më këthy. Bili me sa më kujtuhet mua të, ka gjuhë dikosh kështu për pjesë që do të më këthy. Edhe na i në këthy komplet, kër i në hinë këtë në katonë, për kër i në vitë e shpijat, si në unë, ka honë përshkujmë shpe, shpitame, dhe më përshkujmë pohim. Si në në doja i të këtë rast? Po. Edhe, i në shkuj në hina familja Moçullë, Caroku, të lëshon i në hinë qatë shpina vendus. Edhe, po neve shqivë në logi shumë në boni qullë. Më kujtuhet u të bu ma dhetë në të qështë i hankërëm dhe grabia e... A dhe në thejshëm shumë të minjëra ka kanë. Ja bajshëm aja të ke hajtë se që sa petë. Edhe... Mazdi të dikur po vinë dhe... Dhe milicerëve.
Po të elsinone dhe me lelshone me full me ta. Erdhën të shpia të. Dolen, tha... Në herë në thanë që duhet me dollë jashtë. Krejt me dollë jashtë. Mun kujtoj që na ujem dollë deri në gjyës të koridorit. E thanë një duhet më këthuja petë mrena. U këthuj në mrena. E morën sinonën edhe i melin. Edhe e kanë qute ma poshtë atje. Na ke mrena, krejt në komë nuk dishëm që përbohet. Edhe këna një që kanë gjuhu, kanë piski tonë. I vërajten. Kur kanë gjuhu ata shpejt orët, njoni, edhe i ka gjuhu gjomat e koridorit që mësme mujt na me dollë kërkush jashtë. Kur i gjuhu i të gjomat e koridorit, na tani metëm mrena qështë, mullëm krejt, edhe orën njon, ka hun që do të me mbyllë derën. Në sërën? Po. Në policë? Po, orën ka hun do të me mbyllë derën, mbyllohet edhe di që u kondi kush në të derë aty, o dinë se ka lablak në ndhëmë, minë që rëdhët vetë, ka hun do të me mbyllë dherën, edhe ka bërtit, edhe ka mbyllë dherën. Tanë e ka qoni, e ka qelë, e ka qoni bume me gazë. Ka qelë dherën ku i një koni në 60 vetë? Po, ka qoni bume shtëpë, me gazë. Në të momente, lamja, është mbjetune. E mbjetume, ja, tjetër, që është në Gjermaninës. Gjermani, po. Ka këty e ka thyë gjomën me dollë jashtë. E ajo hinë e ka po, e ka gju, e ka plagunë në koma, ajo uro film ma zritorë shtu, e ka nejtë që aty e plagunë njerë. Kjo apet nuk e ku dollë me një, e ka tonë, e ka mbyllë dherën, e ka gju një bume, kur ka kërsit qaja bume, onë më kujtuhet që mu mu kanë gju trupa shumë për mikën. Edhe më ka hubë më pak vedija. Edhe këmë ka rohë kështë si zollë, më hubë më vedija. Mas një kuhe, e nisha të gju, pak të ne fillua. Më këfjela. Më këfjela. Po. Edhe kër u këfjela, pak, edhe qëllë shasynin ka pak, nuk e kësha posë shpetim kërkan për mi. Për posë kryte vlovit tëmë këtë, e kësh kryte vlojë tam, po ato e kësh pasru plumin kryt këtë. E gjohë këti mu krejtë më kësh pasë mbëllu. Edhe qërësha synën ka pak, e shesha ato të gjuhë, gjuhë me kalash. Edhe i ka morë, i ka shplu kështë, ka këqyrë kush o gjollë, i ka prejkë me komë me kështë. Pas bombës, u futë ka mërënaj me pushkë automatike dhe ka qëllu. Po i ka qëllu, zi soherë, bili mu, unë bishën aty pluma dhe aty thosh me që që të dujnë, unë bishën kësajde, në zajtë a kështë, unë e vishka herë e qesha srynin ka pak edhe e kësësha ka pak, edhe ka gju, i ka shplu, so ka mujt me tu, adi në unë e kush, i gjallë, i gjallë, ka gju dhe i so ka morë, e ka morë menja, që, i ka vro krejt. Tani orët, se të në dy veti në kohë, orët e tjetëri, edhe jenë të hikë për atë ujtë. Për atë i vanit jenë të hikë, kanë menu që kanë mytë krejt, jenë të hikë. Edhe u që lumija, aja është u që e pora, po e mbjetu në tjetër, lumija u që e pora, edhe ka honë kush u gjollë të qënje. Ka fu, ka vërtit kush o qollë që në, i më quone, dhe më ho ka shpëtuar vënita, e, tani u që nëm, kërë që nëm shpëtim. Në qëfar gjendje ke pa? Dhe më ho, atë pjesën e nuk... Nuk të kujtohet? Nuk e harrej, nuk e harrej kërë, kërë jam qënë fanë gjendje, e këm po, ja prej ka krytë vlovit, ju kish pas zbut që të. A dinë se si u që u a krytë këtë e kësha post ti, ja prej ka ju kish pas zbut të, të të rëmë vlovë e kësha post këtë, dhe më gjysa qofës, i kish post këpët që e kish rrugë të blumat, edhe aty ku gjë bumja, hëminja që ngu për rreth, dhe më honë ju sheshen kështu që i ka po bumja lamë. Edhe u që u, lumnia, më ka morë mu, ka morë qike në vetë, arbeniten,
edhe e nashku, e, se arbenite në kesh blu te jesh aty u këshin bërë me gjak, ta nuk hypë, kotën e dytë, ja këna në rru. Shpetim ka posë aty edhe gjollë që s'kina mujtë në midzirë. Ka posë edhe gjollë që kanë përstë? Po ko vdove i lemës, thash. A i shkoj plagës këtë, këtë pjesën këtë, po pak i kish pasu. E dija. Po pak i kish pas trullu, edhe në thejke neve, në dzirënëm, po e shposë shumë truba për mi, kështë. E mënoj shumë e ngrej heq. U konë djoli që a vitit, e ka posë në vjetë. Ajo kun, nuk kun i plakës të heq, po gruja që a vitit e kish posë komën e këpët. E djoli në gjin, thamsh, tani na shkunëm kotën e tretë atje, se këqyshëm ku jenë kotë vendëst, tani kur lumi ha dot po ecëm apo ikëm për këtë ujt. Tu ka rrohë nëna aty, a takove, a mujte me ditë cilë është nëna në komen? Thashun të regaj që shokon, ku shkum në kotën e tretë, edhe tha lumi ha dot me dollë. Tani unë atë fillua me lumi nëna, se nëna se poshë. Tash ku shkun unë apë ushtë, se unë i thesha nëna në kua. Se ti 8 vjeqë? Po. 9 vjetë. 9? Po. Da më hune, mund të në fillova 9 në shpetim. Da më hus, se da dhe gjithë menoj që u gjollë. Erdhëm me lumen, me halakot, e dinë se e thesha, unë e veçkojsh, a ku anë unë e jemë. Gjithë me në i thamë, ka herë më së gjallë, që se këmë po. Fadelti s'ke qenë aty, dhe nda u qëtësohet pak leotrimi, se e në moment të trauma, ti nuk ke qenë, në rrafive edhe maherë që nuk ke qenë ofër shpisë, se këtë një mëndu që familjarët jenë zbrazës për fshatët dhe ka shku për drenas. Cilin e këtë taku petë në bjetë unë dhe maspari? Maspari e këtë taku lëmnin, fshatën kratice lartë, mu më të regaj edhe vlau ma herët, si i kanë dyhët. Edhe i më shkun kërëti së nëllë, e këmë taku. Edhe dy herë e këmë vetë, edhe më ka kalëzu dy herë. Po ato që e thejke aja, nuk më isha me besu si kanë dyhët. Sepse ishtë diçka që njerës normal, nuk e bojnë. Unë të rëgaj edhe vlovë si i ka po që jenë kufurmat, ka po e ishta. Prap nuk besesha. Isha e kanë pej trauma, kanë po si jenë vronin. Po krejtë më vronë që shështë e mëndshme. Mirë po, nga ka godit shumë. Edhe është goditje shumë e rëndë, në aspektin psiqik, në gjitha aspektet. Por që ka në ban neve me konë krenor, edhe me pos shpres, edhe me që në jap shpres, në ban që jim të lirë, pak më herët, dje patën dhe ditën pavarësis, kja për neve është një shpagim, i ati gjokët ju i së familje pëstur, po për gjitha ta njerës që e në vro e që ne së edhe gëzojmë pëmarsin. Leotrim, vazhdove me kërku nonën. Po, tani e shpallu më kështë dhe trupa edhe thallu më një hasë dhe më dhe ku po që e ka qupë dhe ove në temë masonin
kështë e këpët, kështë e këpët, ta lume do të me dollë. I thamë kështë gjavitit, ana djollën, se djollë kevi, thë, ana djollën se na po ecëm, po dollëm na se ata veç ullë shumë me ordë. I ju e tha, nuk mëjmë mjë allë djollën, të shkëni me në dikanë, tha se djollën nuk mëjmë mjë allë. Edhe ju ka lume, lume e zdi saherë. Ana djollën, ana djollën, ka posa të edhe të plakun, tjerë, Mëse e moj menu nuk unë njoj plakun, ajo shku zhak derit e dera, lipke uj, uj lipke. Po nuk e di kush, veç e di që kuj plakun, kuj të uet. Edhe tanë, kërin adol jashtë, unë jem shku, e kum shyres, sinonin edhe i merelshonin, i kum po të vronë. Jashtë të pisë? Po, jashtë ku i kanë vronë, ta i deja të jem shku. Po. Edhe lumi ka honë, tash do të me jesë, nëse po vinë ata. Po vinë pra policia? Po, janë, po. E në këthy prap, do më thonë? Po, po, janë këthy, me janë këthy, me dakon të ndurë, në që i këna po, pe i kote i tretë. Edhe, na i në dolë ma shpijës, shkum të një shpi, kër shkum atë, enëm, thamë, lumi, thamë, ka ndurë, qështu, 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 po kote gjollë, hanez, me shkum i pështu, adhe mi pështu, ta në herë nuk besun, adhe në të gjyë, ta nuk më karpo mu me gjakë. Po deri thuja adin së nuk këti që zishin që am me bongë e kështë ta në ata erën vish e këna po shpin që vish i doltimi adin që u kalë shpin. I kalën edhe të vramë të masakrumë që? Po, dhe më hodhë ata që e në kohë gjallë që i kanë zonë atë ja petë. I në kalë për zgjallë dhe që i bjen? Po, ta në na petë ujt i në shku, në shku në Vasilev. Ato e këmë po lemë në shkullë të lagune që ishën këmë të... E para që ka ikë prej po, venit gjallës? Lemë, ja tani peja të ujtë këthash u lëshu, u dollë ma shpisë kanajt pak edhe u ikë, e këmë po lemë në shkullë të Vasileves. Lagume? Lagune, këna najtë aty në 2-3 netë, tani në shkullë në kërëtisë këmë najtë, për tani unë e fillova e lëpësha bobën, se unë e i hupa këta, mu tani veç të isha bobën ku e kam, orë dhe e mameti, Më ka morë kërëtisë edhe më ka qunë Dobrashevës, tani jam zatejt me popë tëndë. Regona pak në gjarën takimi me babën, mase unë bë nonën edhe dy vlasni. Kështë? Edhe shumë doj, edhe shumë bashkë më shatarë tu. Po, kërë, mendi kërë jam zatejt me babën, unë e mos nuk unë posë qefaj më më largu, asë një sekëndë. Shumë interesant që edhe lufta kërë u kry, aj kërë u shku dikon me nejnë mas lufte, unë e gjithë e këmë prit, më që u fa në më këmë kojt, qa që... Këtë rjetu në gjesë. Këtë isha, adhe në kështu, tani unë e këmë nejtë në luft. Që që spjegu e babës, për me dhe sënë takimin e parë, për e parë babën të tënë? Kësë, nuk unë... Unë edhe më honë këtë dhe intervista që i këmë dhonë, adhe në Kështu edhe të huj, dhe gazetor të huj që jenë konë. O shumë interesant që me babën nuk këna mujtë kur me qelë këte, me besedu, me katu në gjarën. Ske mujtë kur me jasë me bubë babës? Dhe më thonë, takimin e bone parin me antarë familjet gjallë me babën. Po. Pashtaj me tjerdhë, ku ne e ki spjegu këtë rëfim kërë i konë ti 9 vjetë? Mu baba, më përshpëtu, tani rëfimin e këmë spjegu. Jënë këmë të gazetorë të huj, gazeta franceze, dhe që të që e kam bëli, i kim të gazeta këtë, shpe. Leotrim, a shkon tash me vizitu venin e nxarës të dojtë? Shkon? Po, shkej. Sigurisht jetë kujtime të rona për ty edhe? Qërë shpetim, une që të intervistat e minja nuk i këshyri kur mu. Kur t'i banjë, shumë më lebaj këto këty, po nuk e këshyri që akum... Se është e vështirë, të krenë ku, edhe është e ronë. Nuk më jo, në smoj mi shyri intervjistës të asë temën, asë të këti... Që ako intervjistë me luftë, unë nuk shyri. Smoj. Qështë e banë gjumin, tash, Leotrim, për më interesanë? Qështë e ki jetën? Më kujtuen, më kujtuen, shpesh më kujtuen. Oshtë rast që, oshtë më që ditë atë në që Ta në këj përjetim që u bëmët, unë e hale jam... Po në të kalzohet. Unë e senet e luftës... E ke lënë luftës? Luftës edhe nuk e në kaj.
Në më ku kohë që ka ndodhë ma soher, unë nuk inkaj, se nuk muaj. Së muaj me një, unë se nga jasë vetën, ku të dhonë intervjist, nuk inkaj se nuk muaj. Shama ku të më qetë mu në emision, unë e qurë natë. Atë kanë thirë nëj kush për organët drejtësist, nëj prokurorë, nëj... Në rrethy këtë ngjarje para drejtësisë. A mendon që duhet ata policë që kanë bërë këtë vepër të tmerrshme me dalë para drejtësisë? A jeti i gatshëm me dëshmu këtë ngjarje, edhe pse kjo është emision publik që mund të morë si dëshmi e gjallë, si rrëfim i vërtetë, po më shkumë në gjykatë, për shembull, ikë gjykatën. Jam i gatshëm këta që a e mojnë men me shku ku të nevoja me të regu. Qëta që e kam, kështu, dhe më hongo, s'kanë po kënë gjonë, thoje, A të kujtuon ftyrat e policëve, për shambu, nuk të kujtuon? Në ashtë në qatë fillim, me thongë, në ashtë amon do që më ka kujtu, po ju mos. Basi Fadil në tha që një natë para se më ndodhë masakra, keni najtë shumë qutë, dhe i nërën dytë, njën dytë. A të kujtuon nata... Para, qëfar atmosfere ka qenë të dojtu? Se njipi të dojt, edhe ka pak në atë kohë lazrot, ka pak se ke qenë moshën e rej, edhe atmosfere e mon menë, sigurisht, që ka ka ndodhë atë natë? Qësh ka qenë natë a juje para masakrës? Këna najtë shumë dhe i vërnë, si thëmi nga këna lu shumë adhe në kështë të regoha që kër i nga këthy pe të që në rukë i shivë, në më atë Kërë o këthujmë që e hangë shumë kështi kërë abija, thënë që shumë mira, thonë të në shumë të shumë mira. U hajtë bre vishtë pështujmë, të ishën që si uje, se e këna me qitë sa dëni. A takosh me të mbjetum tjerë, me edhe me 5 tjerë, a takoni? A e refeni kujtimet asa njotët frekshme? Kur nuk i folën njëtë të tjerë? Ja, e shënë anën me veti kur këtë refimi nuk i folën. Dhe më hongë kjo si grupi ju një kanë do shumë vënë shpetim kër i këna bunë, se në është qelum nija nuk mënet me rëfy. Se po të spumoj më një rahat më këtë gjodhë dhe i po ratuna. Dhe më bëllë i thamë, dhe i këmë thonë, hajde shkujmë, se kjo dëshmi, ne jem dëshmitorë që e këna përjetu, shkujmë. Spumoj më, të rejmë thamë falë, po nuk muj, nuk jem me gaqme, se spumoj një ku më ratu. Edhe kjo dhe më o që nuk mërë është më ratu. Kek ju familje, tash edhe kifmi, edhe po mduke djallin e ki tash 9 vjetë. Po, 9 vjetë, djallin, bile, bash promë, kuj thash që ka me shku qëtë qëtë në misjen, thash babon, jam kësa te, 9 vjetë, ma ma i ke qysh aso të të që, a? A ja ke spjegu, mista në gjarjen, ndoshta jo në detale, sepse mund të tërë honë, po që ka ndonë në luftë dhe që jemi kanë të kupu, mo që jemi tash lirë, u ka një proces, si kuj që ja ke spjegu dhe fmista në. Vinë ju në detole shumë, se është ratë shumë miron. Po më pysin, në vazhdimisht, si të shuin emisionin, tani po më pysin, qysh të, qysh ashtu, qysh ka ndodhë, qysh ke pështu, qysh së të shkema bajke, qysh jetu të tisa unë e kënë. Po më interesan edhe një detalë, Leotrim, pëse nuk këtë nëtu ju në gjardhët persona gati me një dhëmë, pëse nuk këtë nëtu me ikë para si me u gjojtë bombja, ku i keni ndëgju krisma që dikush vërra në borë, pëse s'keni të ndu? Po ka posë shumë thëmi. Ka posë? Je, ka posë shumë thëmi, unë të regohë kur ka... Shumë thëmi, 23 thëmi. Jam të vërraunë. O s'po ku dikush që ka mujtë me... Se, e tashti... Me qarë rëthimin. Ti e shumë, vëllë... Qëka të këshim... Me pas bona i sena aty gjithë kanë menu, ma hëllë ti bili thëmin, mështi... Thëmin ti rujmë, po. Ti rujmë thëmin. Të e dhoma që e pamë në video me atë gjomin që ishte e konzervu me tash. Ta një koridori është aty që u koridori, a i ka gjurë gjoma të koridori. Të hymjes? Po, të hymjes që mos me mujtë na me dollë kërkosh. Tash ne ime në rukë i panika, piskatëshin, tonë piskatëshin. U interesant që momentin kër u gjurë bumja, mo deju kërë i kretë thëmi, ku nuk ka piski, qi, zonë nuk u një, i thëmive. Edhe pse ta një masi u kërë që jenë këtë gjollë, arvenita, fatu se këta nuk kanë bërtit. Unë e 9 vjetë. Leotrim, qëfar kuptimi e ka tash jeta për ty, si mbjetum i masakrës? A ke po shtirë me ka për ritmin e jetës, me kry shkollim, mu adaptu me jetën
për te masakrës? A ke pos... A po fështi me harruat pjesë dhe me vazhdu jetër me... Që thujnë, që thujnë, shpetim zotit ta qënë fuqinë. Në ma u po ta qëjke fuqinë që ti duhet me vazhdu jetër. Duhet me përnu, me kriju familje, dhe ma honë akur i në këthuj mas lufte, i në konë masakruun, të shkërëm, dhe ma honë s'kena potë. Ku më këthy? Ku më këthy. Ta shone, jem këthy me bobë temin, me miqë temin. Na këna ne, zdi së so, dhe më hon, së këna potë ku me hi, qashtë që këna potë rranë. Po gjithë këtë sakrificë, jeta prapë duhet me vazhduhe dhe mu ndërtuhe dhe... Duhet me përnu, duhet me përnu, shambull, për këtë masokër u përnu shumë pak. Çka duhet me bë për shkakun për këtë masakër? Sipas teje, sipas një dëshmitari gjallë, një të mbijetuar të masakrës, se ti e ke pa të merrin edhe gjenocidin që ka ndodhur në atë shtëpi. Po duhet më sa ne por që duhet më ruajt dëshmitë, më ruajt shtëpia, më që në orët shamo të sot, shamo fëmia mi ose fëmia dikujt tjetër, më orë me vizitu, edhe me po çka ka ndodhur. Qa këna i këna si popull, edhe mu dënu dhe më ho, në atë masakër, asë nuk u gjyku kërkosh, asë nuk u dënu kërkosh, dhe më ho, që tu jam dy senet kryesore që duhet me kënë. Dhe më thonë, pak është përnu për masakërën e publikit? Më stëmë heqë se këta kretë familjort e kanë mojtë vetë shpinë, shpinë ku kanë dodhë masokra. Aja, hale, së për kujdesit, të nëmër padili për shpinë vetë, ku kanë dodhë masokra, që kjo veç me shku me hinë, atë u shumë më ranë, e lejë më më për kujdes. Dhe më ho, s'kanë bo, nuk kanë bo së... Shfarë për është një ekipë, shamull, Leotrem, për shtetin tonë, për institucionet tona, për... Organët që duhet më morë me të mbjetun për dëshmitarë gjallë? Po duhet më morë, më shamëll, me orë me të vizitu, me shyrë, të me të bunaj vizit, ju ishë për interesat vetë. Që shka mundësi asni organit drejtsis, mos me të ftu në intervist, me rëfy këtë ngjarje makabër që... O shumë interesant se shamo ti ku t'ja të regojsh dikuj, shamo dhëm ty ku t'ja të regojsh, ti thu, vetë që ditësh, adin, pos nuk jenë orë, nuk kanë bonë, s'kanë bonë, për gjonë, s'petim. Këthejme dhe njerë të masakra, Leotrem, sa ko zgjatin këtë procesi, prej vrasje se dy antarëve i në borë, deri sa, deri në ikin e juin nga shtëpia? Për tash, ato ku mas ditë dikur, kur kanë janorë dhe ta, edhe për mu së më kujtu të so ku mnej të unën qatë farë klopën, se unën së këtë më njerë mu më hupi vedija, momenti si ka kërstit më njënë, bëm më gjujtë në shtu më hupi, për më thamë njënë një orë e gjysë. Në më thonë një orë ka zgjatë tërë kjo? Po se a i ka këshyri, ka morë, ka këshyri, a i ka vro kretë, ka desh më siguru, po ka po shumë trupa, të është në atë e dhëmë në këni po, shumë trupa ka po sotë. Së dhëmë është e vogël për gjardët të personë është, jashtëzakonisht e vogël. E tani ka po shumë kështë për mirë. Njën bë njën. Po a i ka në stëpë ka najtë i shpalu, me qyra i ka mytë krej. Pas ta ja, kuptu që jenë dje kufomat edhe janë ushtentu me ushduk. Kje kur ka kry lufta, unë e kuptohet. Masi u kry lufta, se ke dit në kohë reale që ka ndodhë kjo? Unë e masi u kry, masi ka ndodhë masakra, tani unë e mund fërt, s'kum desht me kujtu, s'kum desht me pyll. Mund më shumë me atë... Unë e kum desht, tani mund vish me bob temin, unë e vish nga ti kum posë qep me najt. Malë këna najt me bob, me ushtri. Me ushtri, kum najt dhe u kry lufta, unë e kum najt me bob temin, me ushtri. Nuk e da ma prej... Prej babës, përshka këte traumës dhe të panikës të modhët që ke përjetu. Në modhët e lufta ku rruja i kur u shku dikon me nejtë, unë s'ku posë që e vaj me shku vetë. Po më interesan edhe një detalë, pse vetëm ju gjardët vetë u këthyt nga drenosi, ju këthej policia
Ja, na këtë, na këtë, këtë si këtë. So, a përse? Shumë ka bëhet, këtë katuni, ha? Këtë katuni, sepse nëse nuk ka bëjonu, është këtë vetëm një pjesë. Na tani, naf këta familja më qulli, edhe këna vendus me shku të shpija këti. Po, po, duket një pjesë e modhe, fshatit ka qenë në rënas. Vetëm një pjesë, ose konkretisht masakrumt, edhe të mbjetumt, kanë qenë në fshat. Ato një pjesë e njerëzve ka kalu. Po, mirë, po, kur kanë ardhë këta me kalu të xhamias, ato e kurudha, edhe ato po dolja me kalu e kurudha, në rruga. Kur kanë shku aty, kanë ardhë dy xhipa. Te polici serbe? Polici serbe. Edhe e kanë ndalu kalunën. Edhe ju ka thonë mu këthy, që shkallëzën lumja, e hisen klune... Pse bashkë vështë këta mu këthy për shabon? A ka, ka qenë i hakmore, si ju këri qenë pjesëtarë të UGK-s me krejtë familjen? Na ka styne familjarëve që ka e në vra, e na ka tetushtarë. Tetushtarë? Po. Edhe aty ka mundësi si distanca pe drenosit edhe shotit tërë, Via Erore është 600 metra 700. Edhe është pozita me... E shesht. Edhe në kanë po. Levizje të bërë. Levizje të urna. Mirë, për na nuk në leviz asë një herë me unifurën vitën. Ose i na që heret. I na dollë për shpia, ku shukun u shtorë. Për mos më po, ose civil. Mirë, po, tash... Qka së mëj me thonë se... Ka ndohë për këtë arsyje? Për një arsyje nuk mëj me thonë se nuk e di. Po kjo vesh një jep me kuptu se... Ata... Janë... Mëj me thonë bisha, sepse janë ushqim të vetëm. Të shpirtit e kanë jetën e tjerëve edhe gjokun e tjerëve. Mëj me thonë kanibalë. Sepse qëfar foj ka pas fushnja? 6 mëshë. Qëfar foj kanë pas 23 fëmijë? Qëfar foj u kanë bu? Këtë rëgën se ata kanë qenë, mu i me thonë, e gërsira. Se ushqim, shpirtit, e kanë jetën e tjerve. Edhe ushqim, shpirtit, e kanë pas gjokun e tjerve. Se kur dikush që dënë mja mor jetën dikuj edhe gjokën mja mor dikuj, ati mu i me thonë lirisht kanibal. Këtë dhe të thëtë shumë se me qka pupli i Kosovës me kanë ka posë punë, me kanë u përbolë, që nuk ka zxelë. Për tonë gjithë qka qau konë shqiptore, duhet zhduket. Këtë regonë. Shumë, për fatë barësisht, kanë pështu bëllë, jenë shku shumë, i po, edhe kanë pështu, edhe së të gëzëm lirin, edhe fa barësisht. A ofti me mbajtë këtë kërënëri? A ofti me mbajtë këtë kërënëri të shumë? A o zërë me mbajtë? Jo, për mu, është e fështirë, se nuk është e letë me të mungu 14 antarë të familjes. Nuk është e letë. Mirë po, kur e shesje, tërë lirëshëm, shkanë shkullë lirëshëm, e qënë fëminë shkullë lirëshëm, pa brengë se ta maltretën, ta vretë, kjo gjithë shka. Edhe pa liri, pa pavarësi, s'na vynë asjeta. Na e kemë përjetu qka është me konë i okupuar. E kjo në aboneve edhe krenor, edhe të furt, se gjoku i gjithë të vromëve, civil, po edhe të dëshmurëve, edhe të hërej vetur, që e kanë dherë, ne e sot jenë të lirë, jenë panvorën, edhe kjo në bëtë furt, kjo në banë, na japë shpresë me vazhdu jetën, edhe duhet me vazhdu jetën, veç isha ola gjithë përpora. Leotrem, e ki pas femërinë e fështirë, shumë të fështirë. Qëka të bënë të lumë tërë tash? A ka dhe qëka që të lumë tërë atë? Sigurisht suksesi i fëmijëve tu tash, i shtetit tanë. Të lumë tërë më banë që kem lirinë, tash kam familje, kam dy djemë. Me jetë gjatë.
dhe më ho... Kur të isha ata, më e marrë hënes fuqin. Për me vazhdu me jetu. Na kemi qenë në Buklek dje dhe kemi po në gjarët për safërmi, e kemi po atë shtëpi ku është kry gjithaja masakër, ajo, ajo genocid, dhe po të përgëzoj për burninë dhe për qëndrimet që i ki, Batë si Fadil, edhe leotrimin edhe të mbjetumë, dhe këtë njerëzve që i kanë dhonë shumë këti veni, e që ne si shoqëni e kemi obligim s'paku minjohje dhe respekt për këtu familje dhe për gjithë këtë gjak që është dhirën këtë ven. Për fund, Batë si Fadil, që ka kemi thonë njerëz dhe që për në shohin që edhe i kanë humë bandarë të vetë, edhe kam posë të zhduku në luftë, edhe ka njerës që nuk i kanë gjithë edhe kufumat e familjarëve, e eshët e tyre. Qëli është përësia juaj për ta? Për gjithë ata që kanë dëvrom, një përësia kam. Vëhonit furt, ndihën e krenar, sepse gjaku i tyne është pagu. Leotrim? Me pavarësin që së dhe kemë. Për të zhdukurit, që ndroni të furt, më së më pështëni, dhosh zuti, sa ma shpejt, gjindën edhe ata, sepse ata duhet të kthehen në dhejmë në vetë, edhe duhet të kthehen, edhe dhe të kthehen. Por, i bëj thirje bashkësisë ndërkombëtare. Mos luni me ndjenjat e prindve Kosovës, sepse të gjitha mjetet e mundshme i ka edhe janë në dorën e bashkësisë ndërkombëtare që ata të kthehen, sepse dihen ku janë. Ata nuk janë zhdukur, ata nuk janë të humbur, po ata janë të kidnapuar dhe të varrosur në Serbi nga një shtet, nga një regjim i organizuar shtetëror, që gjitha ta njerëz i ka marrë mënyrë të organizuar. Këtë mungon vullneti bashkësisë ndërkombëtare që të gjinden ata njerëz dhe t'i kthehen familjarëve që i presin me padurim. A kene e përësi për gjykatën speciale që i për i gjykon djemë të UÇK-së? E ju jeni një person që keni humë 4 më të antarët familjes dhe nuk jeni iftu kur ndoshta për organe o drejtsisë? Po, për mu e ashtu quajtra gjykatë speciale është vetë si term edhe nuk është gjykatë, sepse një gjykatë që gjykën një anëshëm, gjykën njërë selektive për mu edhe për njerëz, për shtetet demokratike, gjykata selektive nuk ekzistan. Unë me ndaj ashtu. Si është mundë e mundshme që në një luft që ka ndodhë të ne, gjykuhen njerëz cilët jenë mundu edhe e kanë botë pa mundurën më mbrojt civilet. E agresurët që i kanë ekzekutu, i kanë masakru, i kanë dhënu 20.000 femra, më zgjikohen. A ka një jurist, dikush, nga shtetet evropiane, apo ndërkombëtare, si ma spjegën edhe më bindë mu, që në një konflikt,
gjykuhet viktima. E agresori, që kur edhe sa gjinden, ku fuma në Serbi, heshtet, shpërblehen kriminellet. Motivuhen që prap nëse i vjerosti, prap me bo, sepse ku nuk gjykuhet, a i po shpërblehet, edhe po motivuhet, kur do që i vjerosti, prap me përserit. E neve në denuojnë, në burgosin, pse e kam mbrojt pragun e shtëpisë. Nuk jam kundër që mos gjykuhet edhe për një rast vetëm, për një person. Mirë po jo, bëhet një gjykatë selektive që one, në mendimin personal, po plas, nuk i besoj, s'kam besim, s'do të besoj kur. Sepse për mu është gjykatë selektive e pa drejtë. Nuk ta kom bo një pytje, edhe kër ishim në shtëpinë e juaj, tash, në cilë nuk po jetoni dhe keni kujtime edhe të hidhura, por edhe të mira, sepse keni kriju familjën aty. Të vlonë 14 antarët familjes edhe nuk tentove me lënë Kosovën. Edhe në kohë lufte, ishe bashkë me vlazën prapë në luftë. Si e shpjego këta? Shkoj në herë në nërmen që e humba një e humba. Më falë që po të thamë shtë e humba, po në avra një pjesë e madhe familjes dhe dykush për neve më strinë luftë, shpëtaj kushtimisht. Pas lufte, kërim këthy, shpe. Si ka përfundu lufta, njëm këthy në shpe. Edhe njëm ullë në shkollë, shpisë, të hymë njëtë shpisë. Jemi himë rana e kumë. Po venin e ndjore, se jem dollë në shkollë të shpisë, jem ullë, edhe e ku me ndu. Me gjithë një zidhje. Ka me shku, qka me bon, qka me duhet, jeta shkollë. Edhe nisi gjithi e kumë posë në fillim, mirë po ka orë vlovë, Qamili, edhe vlovë i vogën, u konë 16 vjeqore, edhe ato mu ka shtu edhe një mendim. Edhe i kumë thonë veti, po, one ka me vazhdu, për dy arsye. Njona ishte që unë mbeta për ata që i pështon kësoj masakre, mbeta edhe bob, edhe no. Por ish edhe tjetra. Edhe i thash vetës që unë duhet me jetu, duhet me vazhdu, me posë, kush e viziton varezat e asoj masakre. Edhe kam vazhdu, nuk jem ndoll, nuk do të ndollna, diri sot e kam shëndet. Por, ti me vlazën nuk e le Kosovën edhe mas masakres, pra vazhdove në luft me shuk. A kemë mëndu në herë që me mas masakres me shu venin pak? Që me pështu dikush në familje, që keni mujtë me shkullu ju tjerë, si një konë luftë. Ju, asë herë së më ka shku mendja me shukës ju. Asë në luftë, asë pas luftë, bile pas luftë, kam posë oferta shumë oferta kam posë. Kanë qenë gazetarë të Anglisë, Gjermanisë edhe të Londës. Edhe ma kanë dhe një ofertë cilin qëtetë për do me shku. Në rikëta antarë, që të kanë bitë edhe shko dhe me shku. I këmë thonë, ju, kur i këmë thonë ju, u konë një gazetarë në mëshatë, flëkë të borëma. Edhe u habit edhe më tha,
A e kuptuve që atë thamë? Mu për këthyshi, më tha, me dollë jashtë. Diri sa të jam gjallë, thash, nuk e lëshej kasurë. Ashtë se e kam gjokën, e kam ishtrat e fëmive, asniherë, për asni qmim, nuk e lëshej kasurë. Edhe e kom refuzu, edhe nuk jem dollë, edhe jetëj, edhe kum jetu, edhe jetëj, vetëm për atë gjakë. Tlundë, kur e shë leutrimin, që ka shkon me andje mas pari? Kur e shë leutrimin, isha edhe fëmine me, isha edhe familjen të. Për folë zëtit, ka pështu leutrimin, kanë pështu dhe tjerë, edhe dim që kanë duhet. Sepse, po mës tishën këta. Zëta këshë morë vesh, asë njëherë që kanë duhet me të. Por folë zutit i kim, edhe i. Mirë janë, por shteti duhet mënë më shumë, si dhe mës për dëshmitore, sepse këta janë njerëz shumë të qmuar, në mendimin temë. Sigurisht janë dëshmitore gjallë, një masakrës. Edhe për drejtësi, janë njerëz shumë të qmuar dhe shumë të blefshë. Po drejtësia pa dëshmitore në atëherë nuk... Sepse kë e ka përjetu, kë e ka po, kë e ka jetu, kë e ka shiju, shijet hildhë. E shteti ka bo shumë pak, drejtësia ju s'ka bo heq. Për masokërt për klikët, s'ka bo heq. Për masokërt për klikët, drejtësia është inexistente. Kjo më dhemë kërë e thamë. Sepse po plasë për shtetë temën, pak unë kontribut. Kontributi ju edhe i familjes ju është ta që ma sa imaginata njëri jo të është fështirë me shkudi aty. Por, shteti i jam që e dushëm, s'ka bon fore, s'ka interesin fore, kur tham shteti, tham drejtësia, se drejtësia është e shtetit. Po i bëj thirje, këthjelën, dhvinë të intervistuin këta dëshmitarë që ka janë, të i grumbulluin ato fakte dhe ato dëshmi, të i arkivuin, të i lonë sirtarë, kur do që i në vitën shtetit, po edhe mu, kur do që dëtëm në vitën, të i kemi dikon, mos të humbin edhe këto gjuhëm, edhe këta dëshmitarë. Shpresojmë që drejtësia, me thonë fjallën e vetë dhe jo vetëm kjo masakrë, por gjdo masakrë dhe gjdo e vramë që është bënë Kosovë, të ketë të përndjekur dhe të gjykuar dhe të denuar, sepse një ditë dhe mund të bëhet vonë dhe shmitartë, mund të mos i kemi në mesin tonë. Baci Fadil, do më të falendru shumë, se në kjo arsante për i poklikët, do më të falendru edhe për këtë kontributën e këtë familjës juj që këtë dhonë për lirin e këti benit. Du më të falenderu edhe për krenarin edhe për motivin që përnaje për jetë neve dhe kështë shikuzve tonë. Lutëm që familja Moqolli të bëhat shumë herë ma modhe se që ka qenë dhe të rritet në vazhdimësi. Edhe leutrimit të juroj jetë gjatë me familjën e vetë dhe shpresojmë që këtu loj rëfimesh të shqiptartë vetëm të takojnë të kaluarës dhe kur më stjenë më në mesin tonë si në gjaje të reja. Leutrim pas shëndet i e gjatë edhe u bafë shplak me mjekër të edhe në të bafë një më halë prej familjës tonë. Palim dhe i shumë që ishit bashkë me neve, urime festa pavarësis që e me i tonë i shumë dhe shpesojmë që pokleku edhe ajo shtëpije masakrës. Spaku të vizituhet nga njerëzit e këti veni që ta kuptojmë dhe ta prekim në gjarjen
prej ku na vjen liria. Jo vetëm Bokleku, po krejt vendet ku ndjen pik gjak e njerëzve tonë, vizitohen, të nderohen, të falenderohen. Falenderit për juve, ju uroj punë borë, ju uroj suksese, ju uroj edhe njerë ditën e pavarësisë, gëzuar për gjithë shqiptarët ku dhe qajë. Falenderit shumë. Publik i dashur, kaq ke personte, shihemi javën e ardhme. Natën e mirë. Oh, my trazare.